Qëndjenja e ndërpërborën, Beatrix ja thot troç Donaldit, u shua e gjitha, s'më jep më vëmendje. Gjatë darkës së krishtlindjeve, Beatrix ka qëndruar e mërzitur dhe shkak ka qenë Donaldi. Këngëtarja u shpreh se Donaldi nuk i kushton më vëmendje dhe i duket sikur ajo po jep më shumë në marrëdhënien e tyre. Donaldi gjithashtu u shprehur se Beatrixi mërzitet kot. Jam munduar, por ti prap ke vazhduar. Jam mërzitur gjithë këto ditë. E di që ka ulje dhe ngritje në një marrëdhënie, por unë dua vëmendjen që më ke dhënë. Ju ta ulësh direkt kështu. Zgjohesh në mëngjes, bën ato gjërat e tua dhe ikën ulesh në një cep. Jam unë ajo që vi e levatohem gjithmonë. E kam bërë 2-3 herë, pastaj jam mërzitur. Në qoftë se ti përfshije shumë, unë përfshihem akoma më shumë. Reagimet e mia kanë ardhur nga veprimet e tua. Tani nuk dua që gjërat të bëhen sepse të thash unë. Dua të vi natyrshëm. As nuk dua fare ti bësh në mënyrë mekanike, se të thash unë. Mbaje për veten nëse ti bën në mënyrë mekanike. Thjesht dua që të kthehet edhe një herë ndjenja që kemi pasur në fillim.